zonja e vetes time dhe atë që dua unë ta bëj, ta bëj me forcën time, me mundin tim. Kuptohet, derisa të kem një burrë që të ndihmon pak shumë. Realiteti, po. Sa do e fort jem, kam qef një mashkull që din me të përkrah, me të mbështet, apo jo? E kemi qef. Nuk e ke gabim. Është si përkëdhelja ajo, e ndjen veten si të Atje është, atje e gjitha. Jo. Ama... Ja, ja, Roni, ja, ma të pak ma ka dojnë. Kam rënë n'dashni me një formë që më ka mësu se çfarë force kam unë brenda, ma ka rikujtu. Ashtu. E po duhet të sfidohesh që ta zbulosh. Më ka testu shumë. E di sa faleminderuese ndihem se fillim s'e kuptoja. Më ka ofru, ajo dashni, ka ofru diçka që askush tjetër nuk mund të ma ofroj. Mos qaj, amon. Kam frikë ta humb. Ke frikë? Ta humb. Nuk mund të gjesh dy. Për çdo kënd është një e tillë. Nuk mund të gjesh dy. Të ofron diçka që askush s'mund të ofrojë. Meshkujt e tjerë mund të më ofrojnë makinë, lule, dhurata, shpia, dhurata, gjëra, ama nuk mund të më ofrojnë atë që ma ka ofru ai, edhe që ma ofron ai. Forcën time. Qoftë se është ky, mos e lësho. Tani reflektoj akoma disa gjëra që ai i ka bërë edhe m'i ka bërë, që unë s'e kam kuptu pse, edhe tani e kuptoj edhe them budalle, s'kam ditë ta vlerësoj disa gjëra. S'ka gjë. Rëndësishme është që e kupton. Prandaj ka se kuptova disa gjëra. S'ka, s'ka, s'ka. S'ke mund. E din, fillim, para se të bija në dashni realisht, mendoja të gjej një mashkull që të më përkrahë jetën, kuptimin, ecurinë time, gjërat e mia, se unë jam femër, kam nevojë për përkrahje, gjëra, dhe gjithë meshkujt më thonin, ajde Alba me mu, do t'jap kështu, do t'jap ashtu, unë prapë gjithmonë e dija, jo, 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 e din me të njoh, me të njoh, për këta që mundohesha me njoh deri diku, me, e din që del një kafe një gjë. Ama ky më ka mësu që unë jam e fortë, edhe më ka mësu që du, pa u bazu te pjesa a më ndihmon dot ky mu në ecurinë time. Po më ka mësu të du për atë që është shpirti aty. Edhe është diçka që... Po pse i bëre bllok pastaj? Ha? Pse i bëre bllok? Ditën e fundit u bëm bllok, u Po pse? Po nga halli. Po deri ke bllok, me se dëgjo, thonë bllok kam bllok, bllok kam bllok, bllok kam bllok, është ajo është dashuri. Po s'të hëngri fare, të dhe në lë aty do të thotë që nuk e do. Ama një ditë para më tha, të futesh, Ta fitosh se po s'e fitove nuk të flas më. Prandaj i bone bllok ti. Që mos ma bëj bllok ai. Një muhabet. Mirë nga deti. Hiç më ngrin ai. Edhe kur ma ka thënë po atë me nime ka pa. Jo, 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 ka është vëzhgime. Jo, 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 jo. Me nime është jashtë vëzhgimeve. Unë kesh brenda vëzhgimeve. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Kur ma ka thënë atë fjalë, e di sa kam qajt me vete që do futesha këtu mbrenda, se thoja pse. Po, s'do ike aty është shke. Thjesht jeni zënë për momentin. Po jo me se nuk jemi zënë, thjesht ishte kështu emocion momental në kuptimin po, që... Po pra, se është edhe ngarkesa e gjitha. Se kam më telefonin unë, e kupton? Po, fiks. Si punë... Si Njësoj është, po. Ishte, e din? Ah, sa reflektova tani në 2-3 gjëra që më shkun mendje, më ka mësu shumë ai njeri. Dashnia për atë. Mirë, mos e përfol kaq shumë, se do e marrësh mësysh. Ku merret mësysh ai, më? Ah, mirë, okej, vazhdo fol, pra. Vazhdo fol. E di pse edhe flas kaq shumë se për herë të parë në jetë, unë e kam kuptu ça është dashnia. Edhe kam mendu se kam ditë ça është dashnia, ama s'kam ditë ça është dashnia. Një njeri që të zgjon, Një njeri që të zgjon edhe të bën kuptosh kush je, ajo është dashni. Ajo është. Vetëm ai mund ta, vetëm dashnia mund ta bëjë këtë gjë. Vetëm dashnia pastër. Ajo që t'i shkund themele, trazohen ujërat dhe pastaj kullohen. Pastaj në dorë time është, a do vendos prapë të kullohen ujërat apo do vazhdoj prapë ashtu siç isha. Shumë e thellë edhe ti Olva. Janë gjëra, e di Shumë po janë pse? thellësie. Unë e kisha sugjeru me shkru një libër. Unë kam shkrujt, mbaj shumë shë... E di pse? Ke shkrujt? E di pse? Sepse e kam nga mrena. Nuk e kam me kështu. Edhe kur nis flas, më Përjetim. bllokohet kjo. Vetëm kështu flas. Unë kur flas e ndjej nga këtu, nuk e ndjej kështu. Po besë se ki të bllokume, e këto ki të bllokume edhe të thash. Jo, jo, që ashtu më ka thonë dje mue. Dje më ka thonë mue. Thaj, kur i ki menimet e bllokume. A kujtohet që më ke thonën ku këna bisedu atje? Po, po, e di, E po, nxjerr mu nga ma ka bue. thellësia, nuk e nxjerr nga truri, po, nga po. logjika, nga gjërat që kemi Po, lexuar. po, mu për edhe për menimet e bllokume ka, ka fol me mue në tema atje, rakonte grimi për çdo ja ceka, se fjalë cojna jën kun. Nuk isha Po, po, citova. ke në rregull, Po nice. dhe po ti se kur ato momente ato, po që Gryje, gryje Vjen gishtin, nga gryje këtu, gishtin. bëhet e pandalshme dhe E kom vjen një incezu frymë bobën të tem flasësh dorsën më të e shumë, bu e di qështu. nëse Ndalon do të është një lloj kënaqësie, një lloj balance, një lloj që don t'ia tregosh gjithë botës, e din? Që ka mirësi, E taj ka të më puta në dashuri, viral, ka viral. shpresë. Pa tjetër. A përshë s'ka shkë viral? Pasi, para me në, Bëm për çfarë? a në çka kështu bo? Të këqyrë ku e kam telefonin, më ta kallzu. Shumë mirë për qafimi. Ne jemi gjithë të veta që të përqafojmë, ç'ke? Për qafimi. Jo, kur E po e di unë tani ato s'ta zëvendësojmë dot, po. Do përpiqemi sa kemi mundësi. Unë edhe me atë ku përqafohem, rrafjet tona të zemrës bëhen njësh. Ai Po ka më duket rrafjet- si, si dashuri e viteve 1700, Alba. Më dëgjo. Me kështu Ai me, me rrafjet e- letra, me... Ai rrafjet Ke e parasysh zemrës- jetoni një këtu, një atje edhe... Më, tre, më dëgjo, ai rrafjet e zemrës i ka më të shpeshta, sa ashtu e ka. Kur ne kapemi për qafe, rrafjet tona bëhen njësh. Unë kur se kam ndjekur. Do me thënë, ë, bëhen të tuat më të shpejta si tati, apo tati Nuk ndjehet as më të... shpejtësi, as ngadalësi, thjesht njësh. Nuk ndjej më unë a është shpejt apo është ngadal, është njësh. Nuk ndjej shpejtësi ose ngadalësi, thjesht njësh, sikur është ajo që është njësh. Nuk mund të humb unë diçka të tillë. Kam Pse frikë duhet ta nga humbja. humbësh, moj? Po, po, Po nuk kam pse ke frikë nga frikë? humbja. Unë nuk arrit ta kuptoj. Pse ke frikë ta humbësh? Së di. Ç'kjo Së di frikë? pse më lind. Do shta është diçka kaq e bukur që s'më Dëgjo. besohet edhe shyqyr edhe... Një gjë që si thuash të ikën, E një velindë? nuk është nuk ka qenë e shkruar për ty. Personalite? Ajo që është e shkruar për ty, ndaç të iki, të kthehet, të Fortin sorollatet, Pradu. fluturoj, prapë të Energji e kthehet. mirë. A, E vërtet? Ama se në fillim unë bëta ditë, kur ke ditën e parë, tjetërën ditë të tuta. Qafe, din, Po mirë, më patjetër është, po mirë e kuptoj, po normale. Edhe e di si vjen, njëkohësisht me zi pres ta ka për qafe, edhe si që ta shëpar, ta ka ta rraf një mirë. Po pse duhet të rrafësh? Së di. Ta shkullet e për qafe. Shu se u knaqën. Po i bën si fëmijë kur flas. Bash, për valla, atë shqypy. për Zotin, nuk e di pse më ndodh. E di. Ti e shpjegove pse po të ndodh? Ha? E shpjegove pse po të ndodh? Të para Më pëlqen që ka akoma Po, pasim. Seva të ka. Edhe tani kur flas për atë, edhe kur flas për këtë lloj ndjesie, edhe për ndjesinë, kur më kujtohet ndjesia, tani kur ndalen çdo gjë më duket qetë, Sa ja- bukur, e din. Po dje dashuria Më edhe ashtu këta- ti bën të duken gjërat. Në rast se më dukesh e zhurmshme kjo gjë, para se të flas, tani që flas, tani kur i shoh, më duket çdo gjë sikur Qetësi, pa zë. Filma pa zë. është shumë ndjenjë. Sa mirë që po e provon. Gëzoju kësaj. S'kem të rri, hop, brr, brr, brr. Do e humb, do e kështu dasho. Shijoje moj. Ku s'ka mi thoj mirë? Kapësh për qafe, aty është, ku do ike? Do vi momenti, do rritet malli, do të rrafësh më keq. Jo si çdo tani, po çik më keq. Ja kështu do është kly për Zotin. Kthizën me musi.